E ndërsa televizioni Adrianet ditën e djeshme pasqyroi shqetësimin për ndërprerjen e bonusit të qeras, ditën e sotme banorët e lagjes 13 plazh Durrës zhvilluan protestën para prokurisë së Durrësit. Pranë pallatit me numër 7, rruga tre vëllezërit Thanasi, i dëmtuar nga tërmeti 26 nëntorit 2019, të cilin Instituti i ndërtimit e ka vlerësuar me dëme DS3, ka nisur punimet për një tjetër pallat. Ndërtimi i pallatit të ri, sipas banorëve, i rrezikon atyre banesat. Ata thonë se kërkojnë pezullimin e këtij ndërtimi në mënyrë që dëmet e pallatit të tyre mos të përkeqësohen. Ne jemi banorët e lagjes 13 në plazh Durrës. Kemi dëmtime nga tërmeti të shkallës DS3. Dhe akoma nuk ka njëri ta ndërtoj. Në moment, tashti para 5-6 ditësh, 7 ditësh, kanë fillu punimet për të ndërtuar një pallat tjetër. Njit me ne. Kanë hap një grop që po të shihni fotot lemerisës. Normalisht ne tashi jemi të dëmtuar nga tërmeti, me një kolonë thyme, në 7-8 kolonë do riparohen, në shkallë të dëmtuar. Me muret të hullën, të ra muret në tokë, dhe nuk vjen njëri të hapi asnjë lloj përgjigje. Ne përpresim të vinë ta riparojmë, ai vjen me na gropos fare. Perenia na ruti, robi do na marrë jetën. Banorët thonë se janë drejtuar prokurisë për shqetësimin e tyre, por nuk kanë marrë asnjë zgjidhje deri më sot, edhe pse ankesat i kanë ngritur që në 2019-ën. Kemi bë ankesë në bashki, në prokurori, në gjykat, asnjë s'na ka dhënë përgjigje deri sot. Në gjykat e kishim gjyqin ditën e hënë në orën 2:30, nuk është lajmëruar thot i padituri dhe gjyqi shtyhet për javë. Masi javë ja ka marrë katin e parë. Është me leje pallati? Pallati është me leje. Marrë nga bashkia në 500 metra katror tokë, ndërtohen 307 metra ndërtim, me 5 katë dhe 1 katë 90. Sa të marrin to masa, sa të ngrenin to të shofin dokumentat e çdo gjë, se kjo është histori e gjatë. Ka filluar që në 2019, me denoncime nga ana jone e shumë gjona të tjera, këto është lon, domethënë u ka lënë dosje si për domethënë harres. Asnjë s'është kujtuar me na bojë, asnjë s'është kujtuar me na thonë gjë. Në përbashkie i KMT e këtë gjithë që kena shku thënë, ai është në rregull. Ne kena thonë dakord, ai është në rregull, e ka marrë lejen para 3 vjetësh, po para 3 vjetësh nuk ishte tërmet. Kështu që hajde shikojeni një herë pallatin tonë si është i bomb, që po vetë ju e keni konstatuar DS3 që ne nuk duhet as të hymren se rrezikohet shemet pa nga smunjëri. Kush të ishin adani që okay, ato janë me leje, mund të bëjnë çfarë dojnë se pallati nuk e gjen gjë, domethënë nuk ka problem pallati se po trondit nga batipalet e nga gropat e mëdha që po hapin këta zotrit, nuk ka problem. Ne nuk dim çfarë bëjmë. Para 2 vjetësh kur filluan punimet, që kishte marr lejen zotria, u çumni si banor, edhe erdhi vetë kryetari i bashkisë në atë kohë në Gjushdago dhe e pezulloi punimet, domethënë pa shkrim, po thjesht me llaf. Edhe u pezulluan punimet. Firma iku, u largu. Kjo leje është dhënë, domethënë pa u pasë ku ka qenë si tok, si qyshtek, është dhënë domethënë vetëm ço letrat, firmos letrat, merr leje ndërtimi dhe ndërto. Kupton? Pavarësisht se ne jemi më të cënuarit nga gjithë këtu. Kur ju bë denoncimin penal, çfarë përgjigje ju dha? Asnjë përgjigje. Edhe pse kanë kaluar 2 vite nga tërmeti 26 nëntorit, problemet e banorëve vazhdojnë ende të jenë të pazgjidhshme.